është nga ato qërat e James Bondit. Jo atë shumë për shkak të konsumeve, pijeve apo makinave të shtrenjta për të cilat ja vlen të vrasësh. Por nëse po kërkoni modelin e kriminelit, nuk duhet të shkoni më larg se shqiptaro-maqedonasi që e quajnë shtypësi i burrave Daut Kadriovski dhe të 5 vjetat dhe kërkuar në 12 shtete europiane për çdo krim nga armët, makinat, droga, trafiku i organeve të qenieve njerëzore, Kadriovski sipas Europolit është shëmajti një organizate kriminale të pashoqe për shekhtësi dhe brutalitetin, ty cilësi që nuk janë të lidhura edhe aqë rastësisht. Policia thot që ne kishim një nga antarët e këse organizate kriminale dhe po përpiqeshim që ta kthenu në bashkëpunëtor. Kujtoni shpolici i krimeve në New York, Fred Santaro, që shpjegon përpjekjet e ti për të kthyer në informator një të burgosur shqiptar. Pro gangsteri u ngrit në këmbë dhe kërkoj që të kthej në qeli për të vuajtur dënimi prej 30 vitesh për shantash. Santaro, i shokuar dhe shumë familjar në mënyrën se si mafiosët italian pranonin që të bashkëpunonin për uljen e dënimit, e pyeti shqiptarin se përse nuk pranon. Ai u kthye dhe ishte shumë i qartë. Ata do të më vrasin nënën, baban, vëllezërin, motra, fëmijët, gruan dhe këdo që njo. Prandaj nuk pranoj, faleminderit, shqiptarët janë të egër. Të egër dhe me sa duket më të zhuar se Ariu mesatar, pasi Kadriovski është arrestuar të paktën 2 herë. Herën e parë u arrestua në vitin 1985 në Gjermani për trafikim droge, e plasë në burg dhe i sekuestruan vilat, jahtet dhe makinat. Plani ishte që ta kbishin brenda dhe t'ja flaktin qelsin tutje, por shumë shpejt bën gabimi që nuk duhet, e lan të endej dhe ju end. Pati akuzan dhe tyre që e ruani. Fakti është se në vitin 1993 ai ishte nisur për në New York dhe njerëzit e quanin të arratisur. Më pas ai u bë bashkëpunëtor i disa prej familjeve mafioze në një zonë ku shqiptarët në përgjithësi dalloheshin si vrasës. Kështu, me një këmbë në New York dhe Philadelphia, Kadriovski zgjeroi atë që dinte të bënte më mirë, përveç vrasjes, dhe tani organizata e tij kriminale mendohet se është burimi kryesor i heroinës në Amerikën e Veriut, e cila vjen nga Afganistani si pas FBI. Për shkak se shiken një edhe vetë, Daut Kadriovski, një orë dhe si Mehmet Hajdini, është pjesë një lidhje muslimanë shqiptare me një organizatë në hije në Al-Qaeda. A i ka më shumë lidhje edhe se një central, diçka që i duhet. Me fjalë të tjera, një lidhje heroine për kokainë me kolumbianët, plus qindra bashkëpunëtorë që trafikojnë drogë në Australi, Kanada, Meksik, Holland, Peru, Venezuel dhe kudo në bashkimin evropian. Çka na sjell ne tek arrestimi i dytë i Kadriovski, 2 shtator 2001. Kur i kyçi në rajon policie në Tiranë, Shqipëri, pas arrestimit nga vendore dhe Interpoli për trafik droge, diçka që në terma letrare njihet edhe si paralajmërimi. Kadriovski u zhduk sërish edhe ka thashë teme nga viti i shkuar se ai ka vdekur ose ka vdekur në thonjse. Pa trupin e tij, thjesht nuk kemi kapur akoma, thot polici i dal në pension Eddie Williams. Por, Kadriovski dhe shqiptarët në përgjegjësi janë duke vazhduar aktivitetin e tyre kriminal dhe gjaktar si zakonisht. Santaro sjellin detaj interesant. Shqiptarët hapin një klub në një vend shumë tradicional të mafijës, thot ai. Mafia italiane dërkoi dy gangsterë për të shtrënguar pronarët e rinë për të dhënë pagesat. Lajmi arriti deri lart dhe bosat shqiptar vendosin të ulen në takim. Santaro thot se ajo që ndodhi më pas e mësuar përmes përgjimeve ka surprizuar edhe atë. Por çfarë ishte ajo që ndodhi? Thuajse e gjithë banda e nivelit të ulët shkoi në Bronx të takohej me shqiptarët. Por atje i priti diçka që ata nuk e kishin menduar. Shqiptarët i zënë në tru duke u thyer krahët dhe brinjët, thot Santaro. Përfundimisht, mafia italiane vendosi të lërë shqiptarët për arsye të komplikuara, përmes sa duket për arsye biznesi. Dhe Kadriovski i gjallë, apo i vdekur, akoma i ka gjurëm në shumë bizneset të vjetrat të ti. Nuk ka rëndësi nëse është rëmbim vajza shtëreja, për sklavëri seksuale, vrasje kamarierësh, sepse përzije në gjërat apo urdhërimi i një grabitje prej 19 milion dolarësh për mes internetit, nësoj si tashnori i pijes dhe vrasjes Zef Mustafa, për kokën e të cilit janë vënë 5 milion dolar, por ka shmangur arrestin dhe tani është në liri. Kadriovski krijoi një organizatë në bazë të peshës absolute të intensitetit dhe egërsisë,
diçka që dikur prokurori italian Cataldo Motta e quante një kërcenim dhe shoqërisë perëndimore. Dhe kur mëson se shqiptarët humbën një ngarkesë për 125 milion dollar heroinë në kryebashkiaku I New Yorkut, Rudy Giuliani dhe FBI thotë se përgjigje e parë e tyre ishte të vendosin në mbrojtje prokurorin Alan Cohen dhe detektimin Jake Telmer. E kuptoni edhe ju vetë sepse. Të tjerët mund të pranojnë me gjithë zemër vlerësimin e Motos, Prokuroria e New Yorkut Antidroga, Policia e New Yorkut, Zyrat e Sigurisë të Brendshme, Zyra e Migracionit, Zyra e Hetimit Tatimor, Marshallat Amerikan, madje gjithë bordi I kontrollit të narkotikeve që ishin pjesë e këtij aksioni. Pa pasur trupin e Kadriovskit, ai mbeti një kujtesë shumë prezente e faktit se, në një herë më shumë se çduam, sistemi nuk punon mirë. Dhe jo më pak se presidenti Amerikan Barack Obama që vendosi sankcione ndaj trafikantit Nasir Kelmendi 2 vite më parë. Mos prisni që moti të ndryshoj shpejt. Kadriovski qalo si I vdekur, thotë të njëjtën gjë, vërtet, thotë Hannah Elliot, një revolucionare e veçpadur e drejtësisë penale nga Universiteti I Floridës. Thoni herë drejtësia nuk shërbehet kur. Dhe si përfundim ju kisha lutur që të klikoni në butonin subscribe dhe silin për të mos humur asnjë video nga ne.